trënda fili çamëris. Te qaf bota, unë da bota jon. E unë shpesh u turpërova për parafletës së bardh, që mu desh të ambush me shkronjat e zezat të pafuqis. U turpërova për para dheut, pa mëm, e mëmës, pa dhe, se njëra pa tjetrën nuk bëjnë dot, më më dhe. Për një natë në ëndër më përshpëritet sa fjalë të qëmoqme, më the, jemi tre, unë, ti, e dhimbja. Po nëse vjen, dhimbjen do ta mund me ty, e nëse nuk vjen, dhimbja do na mund të dy. Të thash, jam me ty, po flasim me një zë, po ëndra iku, e nësishim një. Ah, trënda fili çamëris, sa do doja të më shponin gjembat e tu, të ndjeja fërsin tënde në thellësinë e shpirtit, e të më përgjakej trupi për hir të aromës sate, se shpirti mërzitur nga mungesa asaj që do, i ngjan shpirtit mërzitur nga prania asaj që nuk e do, e jeta pa ty, jeta pa ty më bën që asnjë pamje mos mi kënaqë këta dy sy. Jo, mbase nuk di të shkruaj, po dhimbja më bëri poet. Këto fjalë nuk vinë në botë nga lapsi, po nga malli ndarjes. E si mund të thot goja diçka që shpirti se ka brenda ti? E si mund të shkruajt mos jem vet poezi? E si mund të të puthe dhe një herë, o trënda fil në çamëri, që të mbahet mën si puthje për gjakur në histori? 27 qershor, 27 plak për shpirti njerëzor, ky muaj që ndan mesin e vitit, më kujton ditën kur do të ndahet trupi prej shpirtit. E unë trupin nuk ua lë dot amanet, se ai takon dheut. As shpirtin nuk ua lë dot amanet, se ai takon qiellit. Amanet vetëm këtë poezi, t'ua lexoni të gjithë njerëzve të mi, për trëndafilin tim të vyshkur në çamëri, për trëndafilin tim, për trëndafilin tim që do të lulëzoj në çamëri.